Nuk i mjaftojnë 60 tendera klientelist që ka marrë nga Erion Veliaj dhe Ugerta Manastirliu me vlerë 10 milion euro, por u rrëmben edhe ujin banorëve të bashkisë që drejton vet. I shkreu i grupit të zjarrit të Sali Berishës në masakrën e 21 janarit Agron Malaj, sot kryetari i bashkisë së Burrelit i propozuar nga Rilindja. Mund të jetë kryebashkiaku i vetëm në planet që u përlan ujin banorëve të bashkisë që drejton vet, me kompaninë e tij të cilën e ka kaluar në emër të vëllait Fatos Malaj. Aktivistë të shoqërisë civile dhe banorët të Matit protestuan disa ditë më parë para bashkisë së Burrelit kundër ndërtimit të një heci në rrjedhën e lumit të Lunres. Ata kërkuan të ndalej betonizimi i lumit. Bashkia e Burrelit drejtohet nga Agron Malaj, i zgjedhur pa garë, por që e ka kthyer atë në një biznes të vetin familjar. Heci po ndërtohet nga kompania rrëmben SHPK. Pas kësaj kompanie fshihet vetë kryetari i bashkisë Agron Malaj, i cili e ka kaluar në emrin e të vëllait Fatos Malaj. Rasti është i paprecedent dhe një sfidë e madhe për SPAK, por nga ana tjetër është edhe një damkë e madhe për Partinë Socialiste, e cila po përdoret nga Agron Malaj për pasurimin e tij, fillimisht si drejtor dhe që nga viti 2019 si kryetar bashkie. Kur më parë një përfaqësues i Partisë Socialiste nuk e ka përdorur Matin për ta plaçkitur si Malaj, por ndërsa në Mat po bëhet gati të marrë ujin banorëve që banojnë prej shekuish në atë zonë. Në Tiranë Agron Malaj bën kërdin me tendera klientelist dhe korruptiv. Vetëm nga Erion Veliaj dhe Ministria e Shëndetësisë Ugerta Manastirliu, Malaj ka marrë rreth 60 tendera me vlerë 10 milion euro, me anë të kompanisë Global Security SHPK, e cila figuron në emrin e të vëllait Fatos Malaj. Tenderat i ka marrë për shërbimin e sigurisë fizike me procedura korruptive, me negocim paraprak, pra me pazar në tavolinë. Çdo tender është një histori më vete korrupsioni me paratë e taksa paguesve shqiptar. Kjo situatë është e paprecedent dhe degraduese për Partinë Socialiste, pasi nga njëra anë Agron Malaj jep vetëm tendera abuziv si kryetari i Bashkisë së Burrelit, ndërsa në të njëjtën kohë merr tendera vetë në Tiranë me kompaninë kamufluar në emrin e vëllait. Në vijim detaje ulëritse për aferat në Bashkinë e Matit, të cilat shtrihen në formë rriete klienteliste deri në Tiranë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.